Samiti i fundit i liderve të bashkimit e Europian për këtë vit u mbyll pa një vendim për Balkanin përëndimor. Në deklaratën për fundimtare krerët e vendeve të blokut e të lësuan zgjerimin si investim geostrategik për pache dhe siguri, dërsa theksuan se palët duhet të punojnë paralelisht për të qënë gati për antarësimin. Shtetet aspirante duhet të përshpejtojnë përpjekjet për reforma veçanërish në fushën e sundimit të ligjit, në një linjën me natyren e bazuar në merita të procesit të antarësimit. Paralelisht, bloku duhet të vendosë bazate nevojshme të brendshme, duke përsaktuar ambjente të afadgjatat të unionit dhe mënyrat për t'ja rritur ato. Duke rikonfirmuar konfirmuar përkushtimin e qartë për perspektive në antarësimit të Balkanit përëndimor, këshilikërkon për shpetim të procesit të antarësimit, se i përket Macedonisë e Veriut bloku përserit se kapitulli i pari hapjes e negociatave Do të kompletohet pas implementimit të ndryshimeve kushtetuese lidhur me pakicën bulgare të kërkuar nga Sofia. Këshili Europiani kërkon shkupit të përshpejtoj përfundimin e këtyre ndryshimeve. Më herët, kancelari Gjerman Olaf Scholz kritikoj blokimin e zjerimit nga të qështje dy palshe, duke kërkuar që të iqet e drejta e vetos për fazat të caktuar të, të procesit. A ju referua edhe blokadës që Greqia ka kërcenuar të vendosë Shqipëris për shkak të, të, të qështjes Beleri, deklarate e tinë ziti reagimin a thino zyrtare që tha se ajo me Shqipërin nuk është qështje dupalqe, por e shtetit ligjorë.